Do t'lidhemi tashmë në lidhje të drejtë për drejtë me Skype me Hysen Zmianin, siç tham, një nga lojtarët më të spikatur shqiptar të dy dekadave të shekullit kaluar, dy dekadave të fundit. Përshëndetje Zmiani. Atëherë, ditët e fundit ju keni qenë mysafir në Arabinë Saudite, aty ku keni luajtur dikur futboll 30 vite më parë, në atë që tashmë është bërë edhe një nga skuadrat më të famshme çuditërisht në botë, Al Nassr. Para se të mbetemi tek e tashmja, le të rikthehemi pak çastet të shkuarës. Si ndodhi që në vitin 1990 një futbollist nga Shqipëria si ju të shkonte në Arabinë Saudite? Sigurisht edhe për mua ishte një surprizë, por unë shkova luajta në Francë në Ajax në Korsikë me fjalë dhe kishte trajnerin 2 vjet me të që vazhdova dhe ai shkoi direkt në Arabinë Saudite. Vajm të rheku në Arabi Saudite, sigurisht duke pas parasysh që kalova një kohë aty dhe me përqynën dhe përfundova në Arabi Saudite me ekipin e saj. Atëherë ndoshta nuk mund të kishte këtë impakt që ka sot të luajë për Al Nassr, por ju si do ta cilësonit aventurën tuaj 2-3 vjeçar aty dhe si e kujtoni nivelin e futbollit atëherë në Arabinë Saudite? Po sigurisht që nuk ishte ky nivel, po diskutim që evolucioni atje ka bë të veten, lekët e tyre që po i kanë hapë duke xhepat po si shumë për diçka tjetër, ndoshta i diçka më të madhe. Po në atë kohë me fjalë ishte një futboll pak a shumë i ligës tonë, ndoshta edhe pak sa më poshtë, por sigurisht që evolucioni tani e ka bë që ky ekip të jetë në ekipet e më të folën në botë sot, dhe sigurisht duke marrë të parasysh se kush ka shkuar atje, Ronaldo, Mane e tjerë e tjerë. Ky është edhe evolimi i futbollit, edhe evolimi i aty në asaj skuadre. Interesant, por duke u zhvendosur tashmë 30 vjet më pas nga ajo kohë, e prisnit këtë ftesë nga Al Nassr dhe çfarë ishte kjo vizitë juaj atje? Kjo ishte një ftesë nga Al Nassrit, klubit Nassr për mua dhe unë kam pas vazhdimisht kontakte me ta. Po thuj se për çdo 3-4 muaj unë flas me edhe me një shok që kam pas atje të skuadrës, po kam diskutim edhe me drejtuesat e Nassrit. Por sigurisht që nështë ardhë dita nështë edhe për me mftu dhe mftunën për këtë një ndeshje të Champions League që i lozin në rajonin e tyne. Dhe po është një ndeshje dhe sigurisht që pastaj rrjedhën punë edhe për me nejt një darkë ose me taku Ronaldo ose me po në stërvitje ekipin e Nassrit që nuk ishte kret e lepë, por sigurisht që atje ashtë i profesionalizmi që filloj duke u smaluar, duke shku në këtë pikë që janë. Duke qenë se keni vizituar Arabinë Saudite në dy periudha, cili ishte dallimi mes asaj që ju keni para tërë dhe asaj që pat në këtë rikthim të kjo skuadër, qoftë edhe nga infrastruktura? Atëherë ishte më e mirë. Atëherë ishte, po thuj se jeta jo kret e lehtë për të jetu për një Europian. Por, sigurisht që me ofrimin që na bane dhe me një parë stimuli që kishin të kënaqshëm për ne, se sot me fjalë është tjetër gjë konkret. Kurse infrastruktura që ka kënë me këtë që është, është si nata me ditë, me fjallë të ishin me akademi, dhe atjerë nuk ka pas akademi, dhe ishin po thuj se të ishin vetëm një skuadrë me fjallë që mund t'i shërbete. Kurse të një kanë hapë dhe akademi dhe progresi është i jashtë zakonshëm në ana profesionale, dhe pam që edhe klubi vetë ishte shumë i kënaqur, shumë i surprizuar me çfarë po fitonte nga Ronaldo edhe nga këto prurje të reja që kishin bërë. Kanë kaluar vërtet shumë vite që atëherë, por nga fotot duket se kishte ende tifoz që u mbajnë mend dhe kërkonin të bënin foto me ju, apo jo? Ha, sigurisht, në kala ishte i kënaqësia jemi. Pesh po me bo këtë krahasimin me fjallë nërshë, ishin edhe të ri që kërkoshin foto, ishte i diçka që ishe i surprizuar. Ishin surprizum se për vitë fakti më bënin 30 vjeta, dhe nështë i ishin 20-25 vjeqe, ose 25 vjeqa, dhe më bënin përshtypje, por sigurisht që ishe i knashe me vetën, kur kam lënë një përshtypje të babalarët e tëne, nështë edhe këto kishin atë nostalgjit e tëne që ishe dikush e atje.
Sigurisht, pastaj qeshia mbi tort, ishte takimi me Cristiano Ronaldon. Si do ta përshkruajnë atë njëri, sepse ne gjithmonë gjykojmë duke u nisur nga postimet në rrjetet sociale apo informacione që vim, po jo duke e njohur personalisht. A nuk ishte kreti letë mu taku, sigurisht që klubi mboni atë që unë të takoje, se sigurisht që me te duhet me marrë takim. Ishte e po diskutueshme, janë disa gjana që unë qapash atje, a ishte çdo gjë me agjend. Dhe detyrimisht në fjalë ato më lanë një takim me te, që unë të takoje, dhe ma mundësunin atë për të taku. Se ndryshe nuk mund të takoshe kretë rastësisht. Dhe në shërbitje nuk ishte asë një person aty ofër, dhe ishte diçka tjetër me atë që kam pas vetë ma përpara. E kuptushme, po të mendojmë për staturën e ati njeriu, po gjithsesi zhvendosemi në një temë tjetër. Si e keni parë kombëtaren Kuqezi si ishte lojtar i saj dhe mendon se do të shkojë Shqipëria në Europian? Them që po, 90% në them që është e sigurume, por sigurisht duke pas parasysh edhe me emrat që janë të arë dhe janë të kujtë futbol, me një trajner më duket se në kohën e duhur, në momentin e duhur që në duhet dhe që po merë rrezik për sipër dhe që po e realizojnë. Ashtë knatësi për t'i pa, se po luzim edhe futbol, se ma për para nështë kemi pasat frigen, kurse të njësë po kemi frik, po kemi gudzim edhe në front për t'i balafaquar skuadrave më të mjanë, si puna Polonis, nështë edhe Qekoslovakia dikushme, por Polonia sot me fjallë që ne e mujtë me këtu në Albania, tham që kjo kombëtare është për të admiru dhe për të shiku, pse jo edhe më te për nëse mas njësit. Ne vërtet shpresojmë që kombëtare jonë të shkojë në Gjermani, por ndalimin në fund të një temë tjetër, por jo për nga rëndësia në fund, sepse vllaznia është gjithmonë në zemrën tuaj. Nuk po gjejmë paqe, Kuqe Blu, sa po ka ndryshuar trener dhe sezonin nuk po premton. Si mund të dalë skuadra nga kjo gjendje? Sigurisht edhe fillimi nuk është i dashtëm nga gjithë spektatorët, po diskutim edhe ne, që mund të napim një mendim në një tjetër, por nga një anë, nga anë tjetër, duhet thëmë që duke se s'po kemi, nuk e di vlerë, si thëmë me fjallë ato, fjallë të una që po flasim, që duhet me fjallë për me punu me akademien shumë ma tepër, dhe infrastrukturën duket se i lënë shumë ma, po se kanë shumë mangësi nga në infrastrukturës. Dhe po të shofim vlaznia ka vetëm një të rëndë për nëm ekipe të akademisë, sigurisht që ekipi parë është e po diskutushme që ka një të rëndë vetit, por mangësit janë të akademia. Dhe nëse vllaznia nuk provon të vështirë ka për të realizuar edhe të ardhmen. Sot kemi 12 vetë ose 14 vetë të blemë, që vllaznia nuk i ta kanë ka shtepër me blemë, sepse ka një akademi të admirushme nga gjithë Shqipëria dhe nga gjithë futbolli. Por nuk e di që e thëmë me kjallë momentet nuk janë të mjërë për vëzni. Dhe kur fletë Zmijani, në fakt, kam përshtypjen që në Shkodër të gjithë dëgjojmë me shumë vëmëndje. Falinderit Zmijani edhe për emocionet që në përcolle nga jo vizit në Arabinë Saudite për me ftesë Al Nassr. Të përshëndes dhe do të jemi besoj shumë shpejt edhe me komentat tjera në lidhje me futbolin shqiptar. Falinderit, falinderit në ojë.